Në Republikën e Macedonisë së Veriut, për herë të parë në emisionin Balkan Talks, është profesor Rizvan Sulejmani, ish-ministër në Republikën e Macedonisë së Veriut dhe njëkohësisht ka kryer edhe detyrën e ish-zëvendës ministrit të mbrojtjes së qeverisë së Macedonisë së Veriut. Profesor Sulejmani, ju jam mirënjohës që jemi bashkë. Profesor, të njëjtën pyetje doja t'ju a bëja dhe juve. Për, si e shpjegoni ju këtë intensitet në rritje të shtimit të buxhetit të shteteve të Ballkanit Perëndimor për sa i përket armatimit, por edhe shërbimeve, siç e sqaroi zoti Goxhaj? Sigurisht se ki momentum dhe këto situata në cilët gjendet Ballkani përgjithësi, bota, kalimi prej një faze të një boti unipolare, ka një bot, kësha thanë, në momentin zero polar, me tendenca të kaloj në një kaotike, shumë vende dhe shtete serioze i brengos dhe normalisht në kësë situata, çështja e parë që ka vehet në rendite o çështja e sigurisë. Mirë po fatkesisht, tu kemi dy qasje rreth asaj se si e shohim mbrojtjen dhe sigurinë vendet. Ke një grup një vendet, veçanërisht Serbia, e cila ka një qasje realiste, real politike, për politikën e jashtme, e cila në princip ka dy regula. Regula e parë është se nuk ka regula, dhe regula e dytë është se nuk ka moral. Dhe keni shqiptarët dhe shtetet më të vogla, që ka një qasje idealiste, që të pretendojnë dhe vlerësojnë se paqja dhe siguria më së miri mund ruhet në përmjet aleancave dhe në përmjet politikave dhe diplomacisë aktive dhe pozitive apo të mirë. Në këtë rast, jo Serbia është një përjashtim në vetë vete, pasi ajo nuk më armatosët vetëm tani, ajo shikua nëse shikeni të dhanat 10 vitet e fundit, por edhe më tepër, ajo është në armatim permanent. Përse, profesor? Po mu për atë se Serbia është e vendishme se një rast të një rindarje, një rriveshtimi të ri geopolitik që pritet të ndodhë, kur bota unipolare mund të transformohet në një multipolare, via ndarëse prerëse e bloqeve të mundshme të arshëm, si që ndodhi edhe gjatë shpërbërjes së botës bipolare, u thyen në ish Jugoslavi, kjo geografi në të cilën gjendemi neve, prap mund tjetë pika kyqe, ku mund të thyen faktikisht këto bloqe të mundshme. Kjo është e vërtet. Ato ka një tradit në ndërtimin e shtetit, biparime të real politikës, po. Dhe janë konsistent në atë çështje. Por që është më rëndësia që ka e përmendje dhe parafullësim. Nëse shikoni strukturën e mjeteve që ndajnë nga buxheti i tyre Serbia, krahasim me gjitha shtetet e Ballkanit, ato ka një shpërndaje pothuajse brenda kornisa apo standardeve të NATO-s, ku dikun 40% i ndajnë për ushtri, dhe më thëmë për qështjen e personelit, dikun 39-36% për armatim dhe tjetër për ushtrime. Kurse gjitha shtetet tjera, pjesën dërmuse të mjeteve buxhetore që ndajnë për mbrojtje, deri edhe në 70% e ndajnë për personel dhe jo për armatim dhe as për trajnim. Që thjesht thanun, ato kanë ushtri në shqitim të parë profesionale, por shumë atë e përbëjnë politika sociale, se vërtet bëjnë, kryojnë fuqi mbrojtëse apo ushtri në kuptimin e plotë të fjallë.